Unë që ashtu jem kanë i mytën në gjak. Prej 109-ve, 103 kanë met, 6 kemi mbjetu. Ka ardhë një njeri, një person, një ushtar, një polic, është ka me thonë, me mitrolez të madh. Ai mitrolezi u konë me sanek i ngjitën. Ai ka, unë kur jem kanë atëherë në ish Jugosllavi ushtar, 120 fshek. Kur ka nisë me na pushkatu, ai, bi, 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 e këputa këtë djalin invalidit. Një njeri? Një njeri ju pushkatoj ke? Një njeri njeri në ka pushkatu. Një herë një njeri? Një njeri, qaj me mitrolez të madh. Nalo. A u konë qaj njeri me maskë, a pa maskë? Pa maskë. A i ki njoft kusho? Po, tash, s'po di se kom njoft, po. Katunarë tjerë, a të kujtohet, a thojshin kush është, mos e ka njoft dikush që aty? Jo, se ke njoft, jo. Po veç para si me në që aty një farë Ibrahimi, prej komsisë Rome o konë aty, ai, ato o kom njoft. Pjesë e trupave a juja? Pjesë e trupave sërbe a e juja? Në pjesën e sërbe. Sërbe. Ibrahim Kushi? Kushi, nuk e Ibrahim, ja bëjke emi, Ibrahim, Ibrahim. Po, ja bëjke. Edhe që ato kom njoft. Edhe në ka pushkatu e njeve, toni. Mas ati pushkatimit, toni me automat, cik-cak. I njëjti njeri? Jo, tjetër. Tjetër? Tjetër. Erdhë pesjashti? Po, pesjashti, aty nga të konë, dhe më, pesjashtit. Po, dhe ato se kemi njoft në. Krejt vike ju pushkatojke në dhomë? Pa, kush, ka në shike si gjallë pak, aty, në pushkatojke. Ka një person tjetër, në ka qitë një farë long djegësi. Do kolegët mi kanë thonë, do shokët mi kanë thonë si benzine, nafte, unë nuk tham ato, se ngjyrën ja kom njoft unë çfarë ngjyre ka pas ajo, sukur ngjyrën e ka pas sukur që kjo do më për të kafë do më po edhe ngjyrë kafe. Ai mjet na kemi mësuar ish Jugosllavisë ushtar do më ai digjet shpejt edhe betonin e djegaj. Do më anë, unë kam mësu. Bele kur kanë ardhë KFOR-i, më më vetë mua, do më anë, më asi e kishin të pas një libër ata, me që si fotografi, do më anë, ato trumbullakta, ato ngjyret. Ata tha, shak i po atje, tha adin, edhe unë e pika që kjo ngjyrë dhe që kjo ngjyrë, do më anë, mas marrë me oke, më bona në adin, edhe KFOR-i ata, policë KFOR-i, ta shka e në ata, së di. Çka ndodhi me ty që nuk të panë që e gjallë? Unë e kam qenë në mesin e, kur o vra një djalë i ri, është ranue poshtë, e unë jam ngel në kufoma. Pika dhëj atina vozicit ju i bele, thash të kërë nuj, ku ta shyti shkryet, bën pët, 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 pët. Unë që ashtu jem kanë i mytën në gjak. Po. Edhe kështu që të këte ka piskat një opineve dhe më si kush o gjallë dilni se kanë shku policia. Në aty mënu se prej me dulin policia, ata ishin kënë afër aty, 50 metra pjesë i vendin ngjarjes. S'ka ma tepër, do më. Kur kemi dalë aty, kemi dalë ja 20 vetë. Po, kemi dalë ja 20 vetë, po, kur na kanë pa për s'dyti, O, qekaj të qeke, ndal, ndal, na do në për, drejt pronit, se afër proni o konë, e do në për shpia një tre vetë. Une, Lotfi Ramadani, edhe Agim Aslani në për shpia, e mi dalë në rrugën për kushën e madha mena. A me jemi konë edhe ma në rrezik toni mas mena. E këta tjerë? Këta tjerë drejt në pruë do më në ka shku, po jenë vra edhe. I kanë vra përveç dy kanë met ka jona gjallë. Tash ata dy edhe në tre, në në pesë edhe një gjashtë jemi të bjetum. Bjetum. Këto që. Prej save, Bajram, krejt total? Na mrena jemi konë 109 vetë. Prej 109-ve, 103 kanë met, gjashtë kemi mbjetu. Gjashtë mbjetu. Po.